Interpretimi i fëmijëve ishte me gjuhën e personazheve, duke demonstruar atë të drejtë që personazhit për të Pinokut, dëshira për të arsimuar, dëshira për të thënë mendimin e tij, te Pinokut, te personazhi i Pinokut nga përhalla vjen disi e mohuar, ose e pa dëshirën e të themi, dhe në kërcimin e fëmijëve, Pinoku njef që ka të drejtën e arsimimit dhe këtë i realizon në përmjet pantonimës që vajzat interpretuar.